O gjyshe! Oj gjyshe! Edhe sa mbetën zgjedhjet? Gjyshe, zgjedhjet edhe 2 javë, s'kanë ma shumë. A kina mesazh për popullin? Mas pari jam e lutë që ma me menja që muj më shku me votu vetë. Të një mesazh, që është në kom mesazh për popull. Krejt kush është që që ka drejt vote, i luti me dalë me votu, a gjithë për Albinin, edhe jam shumë, shumë e gëzume, shumë e knaqne, që kemi të njerë që kanë merë lakmi, këtë rrethina edhe në largë. Kështu, e kom edhe shumë tjera, po jam bukur e lodhne, po jam shumë, shumë e gëzueshme që ma merë menja që po du më mujtë me shku me votu edhe i herë për ta. Ju që i lus krejt madhin e voglin. Leni ato që ka s'janë të mira unë e voton e njerin, e t'ecim për para, e përparuajmë. E kush ka vend më të mirë se Kosovën tonë. Na ka marrë lakmi rrethina, edhe na kanë pasë të libër sa.